Policia greke ka zbërthyer telefonin e 39-vjeçar shqiptar Armiol Rasa, i arrestuar në fund të javës së shkuar në Athinë, teksa në makinë gjet një pistoletë dhe 2 kallëp tritoli. Nga zbërthimi i telefonit, grupi hetimor i policisë ka zbuluar biseda që lidhin shqiptarin me grupe të fuqishme dhe të rrezikshme të mafias greke. Mediat greke shkruajnë se në celularin e tij janë gjetur kontakte me persona që dyshohet se janë lart në hierarkinë e grupeve të gjovënjes në Greqi. Oficerët e sektorit kundër gjovënjeve në policinë e Athinës po hetojnë se ku do të përfundonte sasia e tritolit. Për kë po transportonte 39-vjeçari dhe nëse do të përdorej në shpërthime të natyrës zhvatëse. Ndërkohë zbuluar dhe arsyeja pse ai u arrestua në 2008 dhe u lirua në 2015, edhe pse ishte dënuar me burgim të përjetshëm. Konkretisht Rasa është arrestuar pasi është kapur me 4 kg heroin dhe 40 kg marijuan. Ai është dënuar nga shkalla e parë gjysorit me burgim të përjetshëm, ndërsa ka qenë apela që ka dhuruar lirinë. Armiol Rasa, i njohur si Ari, rezulton i arrestuar 12 herë në Greqi, madje për herë të parafundit ndaj tij. Është ngritur akuzën në qershor të këtij viti për prodhonimin e një të miture, nga e cila nuk dihet se si ka shpëtuar pa qëndruar në qeli, pasi vetëm një muaj më pas rezulton të jetë arrestuar sërish për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor.